أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده كما ينبغي لجلال وجهه ولعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، على محمد الذي أدى الأمان وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقشن دسمة قشن ديتيا إسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمش فالندرويم الله عز وجل برجيطة بغاتيت شميكادون بغاتيت تلات نسموندوها متي نمرويم أصني هر مكموت يدار الفون كالكويم Në Allahu Azza wa Jall që ndihma ati të jetë në nejkullet që t'jemi, kërkojmë që në mëshirën e ti të plotë në i falë gjunahat dhe mëkatët tona që i bëjmë brenda ditës dhe natës. Salatet edhe selamet ja dërgojmë njeriut më të spikatur, Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam, mësuesit dhe edukatorit ton, i cili u mundua që ta edukon umetin e ti me fjallë të Allah të Azzawajal, me fjallë të tija dhe me praktikën e ti që e boni njetën e ti, për t'i ndjerë njerëzit nga erstira e kësaj dunjaje dhe për t'i ndryqu me dritën e Kur'anit dhe dritën e sunetit të pejgamberit alayhi salam. Po ashtu salatet dhe salamet ja dërgojmë shokëve të ti besnik që qëndruan me Muhammedin alayhi salam në çdo situatë, atyre që pasojnë sunetin e pejgamberit alayhi salam në fjallë dhe vepër deri në ditën e kiametit. Fjallë më të saktë, ashtu si kurse çdo herë përmendim, nuk ka sesa fjale Allahun Azze wa Gjell, dhe rrugë më të mirë për të taku me Allahun Azze wa Gjell dhe për të arritë deri në derën e xhennetit të përhershëm, nuk ka më të drejtë sesa rruga e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kurse sendi më i shumtuar dhe sendi më i keq në dinin e Allahut është ajo që nuk ka bazë nga Kur'ani dhe nuk ka bazë nga suneti pejgamberit alaihi salam. Dhe çdo fjalë, çdo çndrim, çdo punë që nuk ka bazë në Kur'anin dhe Sunetin është e devijuar, kurse çdo devijim çon në xhehenem. Prandaj në çdo ligjërat, në çdo mexhlis të bekuar, të cilën mexhlis e lavdron Allahu Azza wa Jall mbi shtatë qiell, e lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na mëson në këto ligjërata, në këto tubime, në këto fjalime, që Allahu të na mëson ta njohim hakun si hak, në vërtetën si të vërtet, dhe mos në njafton me kaq, por të namunson që Allahu më atë vërtet dhe projmë deri në frimën e fundit, dhe të namunson Allahu Azza wa Jall që të njohim batilin të padrejten, pa vërtetën si të pa vërtet, dhe të largohemi nga batilin, nga pa vërteta deri në frimën e fundit. Andaj kjo, jo rastësisht ka qenë edhe gjithë mund lutja pejgamberit alayhis salam në çdo ligjërat, në çdo fjalim, në çdo vend, do më thonë ku pejgamberi alayhis salam e ka pasur është vend i bekuar, e ka lutë Allahun Azza wa Jall me këtë dua. Prandaj na, duke pasi që pretendojmë se jemi pasues dhe ndjekës të sunetit pejgamberit sallallahu alayhis salam, do më thonë e shfrytëzojmë këtë moment që ta lutim Allahun, e shpresojmë që Allahu na i bën kabull edhe të na i pranon këtë dua, ku ne inshallah do të arrijmë suksesin dunjo dhe ditën e kiametit. Unë këtë natë kam përgatitur një temë e cila tem besoj se nuk është tem e rej për juve. Por, jam i bindur edhe mendoj se kjo tem gjdo herë që flitet për ta, ka nevoj për ta. Gjdo herë që njeri ju indëgjon këto fjallë që do t'i themi tash për këtë tem, e shetë se gjithmonë ka nevoj njeri ju t'i përkujtohen këto fjallë. Bëhet fjallë për sinceritet. Sidomos, në kohën e sotit, ku e shohim se ngjyra e sinqeritetit vetëm se ka fillu të zbehet, ti den ngjyra më të madhe si individ duke fillu, si qoqëri e më lartë. Derisa shpesh herë ndëgjojmë fjalë
edhe vetë ndoshta i thu të merë mallin me pa dikën i cili është i sinqert në gjitha veprat e tij. Prandaj sinqeriteti është thelbi i islamit, është shtylla e islamit. Pa sinqeritet nuk ka kuptim fjala Allah, pa sinqeritet nuk ka kuptim islamit, derisa është kriter për pranimin e çdo vepre që e vënë qoftë e madhe apo e vogël. Bëhet fjalë për sinqeritetin. Prandaj këto fjalë që do t'i them tash, fillimisht ja drejtoj vetes. Nga se unë kam nevojë më shumë se ndoshta ju që keni nevojë. Pastaj ju a drejtoj juve dhe ja drejtoj çdo njonit që e shpreson shpëtimin vitën e kiametit në ditë ku nuk do t'i ban dobi as kujt, as gjon, as mali, as pasuria, as evladi, as shoqëria, pos zemra e shëndosh. E për me qenë zemra e shëndosh, zemrën e shëndosh e ban kush? Sinceriteti. Për arsye se sinceriteti është vepra kryesore e zemrës. Fillimisht, du me spjegu domethënien e fjallës sinceritet. Qka domethën fjalla sinceritet? Në gjuhën arabe fjalla sinceritet domethën ikhlas. Që ne, nëse e përthejmë gjuhësisht në aspektin etimologjik, do me thonë me pastu një njohë. Kurse në aspektin terminologjik, djetarët islam kanë thonë shumë definicione, që nëse i përmbledhim gjitha definicionet, për afërsisht kanë njëtë në kuptim. E qka do me thonë? Gjdo vepër që e banë, qoftë vepër e gjymtyrëve të trupit, si kurse namazi, haxhi, zeqati, dhe gjitha vepra që i bën me gjymtyrët e jashtë me trupit, dhe çdo vepër që e bën me zemër, për arsye se veprat ndonë dy pjesë. Veprat e gjymtyrëve të trupit, edhe veprat e zemrës. E veprat e zemrës janë, si kurse sinceriteti, dashuria, mbështetja, shpresa, friga, gjitha këto janë veprat zemrës. E gjitha këto vepra ti bëjsh vetëm për hir të Allahut. E mirë, çka do të thonë me boti punën për hir të Allahut? Shpeshherë përsëritet kjo fjalë dhe shpeshherë thonë na, e bëna këtë punë për hir të Allahut ose bëni këtë punë për hir të Allahut. E çka do të thonë për hir të Allahut? Çka? Me bë punën për hir të Allahut do të thonë kështu. Ndoshta ka mundësi ndonjëherë e bën një punë që ka bazë nga Kurani dhe ka bazë nga Suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe me këtë vepër do të arrit kënaqësinë Allahut. Kjo do të thonë me bë punën për Allah. Ndoshta ndonjëherë e bën një punë të mirë që ka bazë nga Kurani dhe Suneti dhe me këtë vepër do të arrit kënaqësinë e ibadetit. Edhe kjo është për Allah. Ashtu sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ja Bilal e rihna bis salat. O Bilal, na qetëso me namaz, na mundëso që namaz të ndinë knatësin e ibadetit. Edhe kjo është për hirtë Allahut Azze Vajxhe. Do njëherë e ban një vepër për me madhru Allahun Azze Vajxhe. Jo për marit knatësin e Allah, jo për marit gjenetit, jo për marit dë një shpërblim të Allah, por vetëm me madhru Allahun. Edhe kjo është për hirtë Allahut Azze Vajxhe. E ndo njëherë e ban do një vepër për me arrit do një shpërblim të caktuar ose do një shpërblim të papërcaktuar. Pra gjithë kjo do me thonë me e ba për hirtë Allahut Azze Vajxhe. Do njëherë ka mundësi me e ba për me ndo një që e cekëm ose ka mundësi me i ba për gjitha ato që i cekëm. E gjithë kjo është me e ba për hirtë Allahut Azze Vajxhe. Ibn al-Qayyim el-Jauzi, njani prej ulemave djetër thotë, veprat e zemrës janë shpirti i ibadetit të jashtë. Veprat e zemrës janë shpirti i ibadetit të jashtë. Nëse veprat e jashtme të trupit nuk kanë lidhje direkte me veprat e zemrës, konkretisht me sinqeritetin, ai ibadet është i vdekur sikurse trupi pa shpirt. Nëse ti namazin e falë, dhe ai namazi jot nuk është i lidhur direkt me sinceritetin që është vepër kryesore e zemrës, prej ati namazit nuk ka asë një pasoj pozitive. Prandaj në shpesh herë shohim njerë që e falim namazin 5 kote namazit,
Mirë po, futet namaz edhe del prej namazit dhe nuk shet asë një farë ndryshimi njetën e tina. Filon ban gibet, filon tafyn dikan, filon ban dredhina, filon ban pun fleshta, edhe pse e falë namazin. Kjo të regon se vepra e ti e jashme nuk është e lidhur direkt me sinceritetin. Pra ndaj ulemat kanë thonë, muslimani duhet me i ditë regullat e veprave të zemrës, sidomos sinceritetit. Më shumë se sa ti din regullat e namazit, zeqatit, agjerimit edhe veprave që ka i ban ti tjashme. Pse? Për arsye se vepra që i ban tjashme ti janë beg e rajës tonë në zemrë. Nëse raja jote, sinceriteti jote, është i kalbur, e si ka mundësi me bon fryte? Si ka mundësi me bon fryte dobishëm? Si ka mundësi që namazi jote me sinceritet zbehur, me kon namazi jote element që do të ndryshon jetën tonë? Si ka mundësi haxhi jote nëse ndërtohet bi rajën e kalbur, si ka mundësi ai haxh të bëhet element dhe faktor që ti më ufut në xhenet? Në më thonë, për atë ulemat kanë thonë, fillimisht duhet me pas kujdes edhe me i ditë rregullat e veprave të zemrës. Prandaj edhe dallimi mes muslimanëve edhe jo muslimanëve nuk është namaz. Dallimi mes muslimanit edhe munafikut nuk është në çështje e jashtme, por dallimi mes muslimanit edhe munafikut ku është në punën e sinqeritetit, që është veprat e zemrës. Prandaj edhe veprat e zemrës nuk kanë kohë të kufizuara. Sinqeritet, a ka kohë sinqeriteti, a ka kohë të kufizuara, do të jemi sinqer vetëm kohën e namazit. Edhe pastaj do ta mbyllë derën e sinqeritetit. Do të vazhdoj ashtu. Kem mos kem jo i sinqert. Namazi ka kohë të caktuar. Haxhi ka kohë të caktuar. Zeqati ka kohë të caktuar. Agjërimi ka kohë të caktuar. Mirë po sinqeriteti si ibadet dhe që është vepër e zemrës, a ka kohë të caktuar? Nuk ka kohë të caktuar. Domethënë është ibadet i vazhdueshëm. Prandaj ke nevojë me mësu sinqeritetin më shumë se sa namazin. Me mësu sinqeritetin më shumë se çdo vepër që ti e ban. Edhe buzëqeshën që ti kur e ban, ka nevojë për sinqeritet. Edhe përshëndetjen dikujt kur ja ban, ka nevojë për sinqeritet. Domethënë sinqeriteti është thelbi i çdo veprës që ti e ban, çoftë e madhe apo e vogël. Prandaj edhe Allahu Azza wa Jall kur i dëgjon pejgambert, me çka i dëgjon? Ai dëgjon me namaz?